Para pak ditëve, undohen nga jeta, miku jonë, shoku jonë, ishë sportisti ekipit Veleqikut, ishë sekretar I klubit Veleqikut, kohët e funit, zëvendës presidenti ekipit Veleqikut. Kam pas shok fëminijet, kam pas vërtet shok e kam pas si vëlla, por gjithë jetën e tija përkushtoi sportit malësisë madhe. Njëkohësisht ishte edhe drejtor I shërbimeve publike, ku edhe më përpara ka ushtruar detyra të tjera në ish bashkinë e Koplikut. E kujtoj me shumë mëllim dhe shumë mall, si njëri të veçantë, si njëri që ka dhënë shumë për malësinë e madhe. Unë jam I binon që edhe djali I tij është pjesëtar e ekipit të Veleqikut. Është një lojtar shumë I mirë, shumë I edukum. Do vazhdojnë ta ndjekun emnin dhe mirësinë që I jati I lasi pasuri. Dhe mbetet t'i them që qoftë mirë në jetën tij. Respektojmë Dalipin, shokun ton, mikun ton, I paharrun kujtimi I tij, një familjar I mirë, një intelektual I madhësisë madhe, një sportist shëmbullor. Nuk më dalin fjalë tjera me fol për të, e kam pas edhe vandra dhe shokët e mik, I paharrun kujtimi I tij.